mund t'ju duket histori e pabesueshme, por që është një histori e vërtetë dhe shumë e dhimbshme. Një histori që mua më ka emocionuar që në momentin e parë kur unë e lexova. Djali që se takoj dot. Kështu është e shkruar, por për çfarë djali bëhet fjalë dhe për çfarë takimi, le ta zbërthejmë dal nga dal. Ka njerëz që hynë në jetën tonë pa trokitur, pa zhurmë edhe pa premtime. Hynë si një frymë e lehtë, por mbeten si një peshë e madhe në zemrën tonë. Ai ishte një nga ata njerëz, një djalë që nuk e takova kurrë ballë për ballë, por që e njoha më thellë se shumë të tjerë që i kam pasur pranë çdo ditë në jetën time. U njohëm rastësisht në një moment kur